kanë lidhje, s'kanë lidhje, këtë nuk e di. Por thyrje embargos, por bën një akt jashtëzakonisht të rënd kombëtar dhe ndërkombëtar. Por bën një akt shumë të rëndë ndërkombëtar, sepse thyet ligji ndërkombëtar dhe në mënyrë të veçantë, ndaj dy aleatëve tanë të shkëlqyrë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli. Por përsëri, procesi është në gjysmën e tij. Dhe të përpiqesh t'i lehtësosh Iranit për një leverdi imediate të ndërn, pasojat e embargos është të bësh alat me te, të rjeshtosh në alans me te, dhe të kundër Shteteve të Bashkuara dhe Izraeli. Dhe ne kërkojmë një komision hetimor parlamentar, dhe ne do mërëmë komision hetimor parlamentar. Ne nuk mund të pranojmë që interesat kombëtare shqiptare të shiten në këtë mënyrë. Ne nuk mund të pranojmë që Shqipëria të bëhet një shtet zuzar! Kur ju shfrytëzoni publikime ndërkombëtare, siç padurësisht e filluat që me deklaratën e sekretarit të shtetit në dhjetor për të fajsuar qeverinë tonë, ndërkohë që të gjitha publikimet e sotme i përkasin vitit shkuar, Në pesë raste, vendi eksportues është Irani dhe dogana hyrëse është Kapshtica dhe Qafthana. Dakord, dhe për të qenë i saktë, sepse është në bashkëpunim me partnerët kjo dhe ata e vënë ndryshe kanë datën, atë i përkasin datave 4 mars 2013, 18 mars 2013, 25 mars 2013, qitemi saktë. Jo 3-8, sepse është muaj për para. Janë partnerët të asali. Qafthana, dogana hyrse, dogana Tirana, vëndi eksportus Irani, numri deklaratës 16211, kodi 4-2720,